Që yjet mos të lindin vetëm në Brazil. AMC mbështet Milan Junior Camp në Shqipëri. Nëse je nga 8 deri në 16 vjeç, bëhu një nga 80 fituesit që do të stërviten nga trajner profesionist dhe ish futbollist të Milanit. Për të marrë pjesë në shorte, dërgoni SMS me tekst AMC në 15177 deri në 31 maj 2008. Të 80 fituesit do të pajisen me dy uniforma zyrtare të Milanit. Pesë më të mirët e aktivitetit do të marrin pjesë në një aktivitet në stadiumin e San Siros. Ky mund të jetë fillimi një aventure në shtëpinë e Milanit. AMC, është mirë të jesh i pari.